Sot, kompania Omnix deklaroi se të rihet nga çdo investim në Shqipëri. I ikën Shqipërisë 450 milion dollar investim, i zhduken 1200 vende pune, i hum një shans i madh për të patur një investim turistik në më seriozët në Ballkan, që do të ndikonte çdo vit për mirë ekonominë tonë kombëtare. Edi Rama heshti me 10 shtator, kur u dhunua barbarisht investitori huaj në mes të ditës në aksin kombëtar Rinas Tiranë. Duke heshtur, ai u rreshtua edhe një herë me krimin dhe me banditët që dhunuan investitorin. Ai heshti edhe sot, pas këtij lajmi të kopshëm për ekonominë. Hesht Edi Rama, sepse kështu i duhet Shqipëria. E varfër, e pa punë, pa investime, sepse kështu e ka më të lehtë ta sundoj me banda dhe trafikantë. Rreshtimi i kryeministit të vendit në krah të kriminalëve ka bërë që në Shqipëri për gjithçka të vendos krimi. Largimi kompanisë Onmix është një tjetër lajm i keq për vendin tonë, kapluar nga varfëria, krimi, korrupsioni, të mbuluar nga droga, të sunduar nga bandat. Partia Demokratike, unë, do të dëshironim dhe i bëjmë thirrje kompanisë Onmix të rishikoj vendimin e saj. Shqipëria ka shumë nevojë për investime, për punë. Shqipëria nuk mund, nuk duhet dhe nuk do të jetë peng i Edi Ramës dhe kartelit të tij kriminal.